Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama u ndal në qytetin e Sarandës, ku zhvilloi një tubim elektoral me anëtarë dhe mbështetës të SMA-s. Duke bërë thirrje edhe një herë mbi lirinë e votës, Rama tha se pas 28 qershorit persona që do të synojnë atë do të përgjigjen përpara ligjit. Fushata elektorale po kthehet dita ditës në një maks për gjithë ata mësues e mësuese, mjekë e infermiere, nënpunës e nënpunëse të shtetit që duhet përballojnë çdo ditë më shumë presionin, shantazhet, kërcënimin e pushtetit një grushti njerëzish që kërkojnë me çdo kusht votën e këtyre shqiptarëve, shqiptarëve të thjeshtë të ndershëm, duke i bërë përpara alternativën e humbjes së vendit punës dhe të bukës gojës. Çdo dëshmi, e çdo nëpunësi, e çdo mësusi, e çdo mjeku, që do të denoncoj këta lloj drejtusish në administratën pushtet, do të vlej për quar që ndohë për para gjyqin, dhe ne nuk do t'i ndajmi deri sa t'i japim dënimin e merituar. Si pas kreut të Selisë Ros, Shqipëria e vitit 2009 duhet të ndahet nga kjo qeverisje e cila ka cënuar parimet e standartet demokratike. Çfarë, për çfarë mund flasim ne sot në vitin 2009, në qovë se nuk shlirojmë njëre mirë nga kjo loj politike e vjetë e shkuar, e cila është politika e politikanve që krenohen për standartet demokratike dhe pastaj kërcnojnë mësues, kërcnojnë mjekë, kërcnojnë në punës, duke vënë shtetin në gjuj për interesat e një grushti njerëzish, e një obori të korruptuarish, e një familje e që ka marrë pengë qeverinë e vendit tonë, dhe një kryeministri që e do me çdo kusht mandatin për të vazhduar të bëjë biznes me qeverinë për familjen e tij. Kur socialisti apeloi edhe një herë mbi mospranimin e votës, një skenar që sipas tij po përgatitet nga qeveria. Sali Berisha dhe krushti i njerëzve që sot duan të mbajnë me çdo kusht pushtetin, duke përdorur shtetin për të kontrolluar dhe deformuar votën e njerëzve, duhet të heqin dorë nga çdo strategji dhe nga çdo përpjekje për manipulim. Dhe ndërkohë, cili do që do të guxojë të prek votën tonë, duhet ta di se në 29 qershor nuk do të ketë në Shqipëri vrim ku mund fshihet. Rëndësia e votës së zgjedhjeve të 28 qershorit do të ketë të njëjtën rëndësi si në ato të vitit 92, kur shqiptarët duhet të zgjidhin mes të ardhmes dhe së shkuarës, përfundoi kryesocialisti Rama. Vota e 28 qershorit vlen njësoj si vota e vitit 1992, për të mbyllur një epokë dhe për të hapur një epokë tjetër. Për të mbyllur një faqe të vjetër dhe për të hapur një faqe të re. Qo më lësor, është koha të vendosësh, ti e ke në dorë. Qo shqipëtar të dëgjohesh ti, për te të gjithë kanë bujve, ka vetëm një Shqipëri. Jemi